Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Receta magjike me dy përbërës kuron në dhimbjet e veshit dhe për mirë son dëgjimin. Dë të gjithë nga kanë ndodhur t'i kërkojmë, bashkë bisedu e si që kemi në telefon, të përstëris nga e para atë që po pëthot, por jo më rralë keni provuar të njëjtën gjë edhe në bisedën për balë. Êshtë mësë të normale që në momentet të caktuara stimuluar nga ndotja akustike përdorimi dërimi i pakufizuar i telefonit e të tjerë të shfaqin probleme me dëgjimin të cilat ndikojnë drejt për drejt në cilësin e jetës. Për fatë keqë, Humbja e dëgjimit nëse nuk trajtohet mund të shkaktoj vështirësi në komunikim dhe mund të qoj në izolim, depresion, si dhe një në disa raste, humbje të aftësive njohose. Për fatë mirë ka disa trajtime parë të cilat mund të ndihmojnë në këtë rast, vaj dhe hudhër. Kjo recet do t'ju ndihmoj për të përmirësuar në mënyrë të konsiderueshme dëgjimin. Shtoni në një enë dy luk gjele me vaju liri dhe dy thelpin hudhër. Lëreni që të skuqen me njëri tjetrin dhe pasi të jetë ftohur, filtroni vajnë dhe hidheni tre pika në veshë përse cilin Më pas mbuloj një veshin me një copë pambuku. Kini parasysh të i shtrirë diri sa veshit të thith, plotësish të vajnë. Dimbjet e veshit mund të jenë shumë shqetësuese. Një pjesë të tyre ndodhë për shkak të depozitimeve të lëngta në veshin e mesëm, që si shkak kanë tinguit e lartë të ftohtin, infekcionet në vesh, dyllin, blokimin e kanaleve të hundës, dëmtimet fizike brënda veshit, presion i lartë të tjerë. Trajtimi i tyre nuk është gjithmon i lehtë, kështu që parës të të mërë një medikamente, provoni këto produkte naturale që i kemi të gjithë në shtëpi. Dhimbjet e veshit mund të kurohen edhe me medikamente të naturale që gjenden në shtëpi. Vaj u lirit Vaj u lirit vepron si një qëtësues i shpejt nda i të veshit. A i shërben si lubrifikant dhe ndihmon për të luftuar infekcionet në vesh. Gjithashtu mund të ndihmoj në ndalimin e zhurmave brënda veshit. Hithni 3 dhe në 4 pika vaju lirit të vakët në kanalin e veshit. Gjithashtu mund të nëgjueni një tampon pambuku me vaju lirit dhe të vendosni në vesh. Hudhra, Vetit analgjesike dhe antibiotike të hudrës ndihmojnë në qetësimin e dhimbjeve të veshit të shkaktuara nga infekcionet. Merni dy lukë gjele, vaj susami, nëzehni një lukë qaj hudhër të grirë në të, lëreni tëftohet dhe kulojën i vajnë. Hidhni dy dhe në tre pika të ti në veshën që ju dhëmbë. Një tjetër opcion është të shtrydhni lëngun e disa thelpinve të hudrave dhe hidheni në veshën që ju dhëmbë. Qepa Qepa është një prej medikamenteve shtëpijake më të efektshme në dhimbjen e veshit. Vetit antiseptike dhe antibakteriale të saj funksionojnë mirë në trajtimet e dhimbjeve të veshëve. Prisni imët një qep të freskët dhe mbështilë një atë, disa herë me një nap të pastër, mbajni napën në veshën e infektuar, për 5 deri në 10 minuta. Për sëriteni këtë proces, disa erë në dit, gjithashtu mund të merni një luk lëng qepe të shtrydhur dhe të angroh një pak, më pas hidhni 2 deri në 3 pika në veshin tuaj, në mënyr që të pastroni nga infekcionet 2 deri në 3 herë në dit kurat naturale në kushtë të shtëpije për të qëtësuar dhimbje në veshit. Infekcionet, marja e vazhdueshme e antibiotikëve, përdërimit e pruar i kufjeve, dëgjimi i mozdikës me volum të lartë, futja ujtë në vesh mund të nashkaktojnë dhimbje të forta dhe pse jo nga ato dhimbje të rezikshme për shëndetin. Për para se të gjeni shpëtim, tek medikamentet, provoni disa trajtime naturale në kusht e shtëpie. Një mënyr për të qetësuar dhimbjet e veshit është aplikimi i kompresave të ngrohta. Hudhër Hudhra ka veti antibakteriale që lufton gjdo burim të infekcionit në veshin tuaj. Ju mund të shtrythni disa thelpin hudhër dhe t'i vendosni në një copë të pastër dhe me të të mbuloni veshin. Rini shtrirë për 20 zetë në 30 minuta. Vaj i pëmës së qajt Një kur tjetër naturale është vaj i pëmës të qajt, falvetive antibakteriale, antiseptike, antifungale dhe anti-inflamatore që a i përmbanë dhe luftojnë burimin e dhimbjes së veshit. Gjithashtu mund të përzjeni vajnë e pëmës të qajt me vajnë liri para se të hithni disa pika në vesh. Lëngu i qepës është gjithashtu një kur shumë e mirë naturale për trajtimin e dhimbjeve të veshit. Ajo që duhet të bëni është të merni Lëngun nga zirja e cipës së qepës dhe të hitë një disa pika në veshin e sëmur. një tjetër zgjidhje e mundshme, për këtë problem është që të merni peroksit hidrogeni. Hidhë një disa pika nga uj distiluar në vesh dhe pas disa minutash, anoni kokën që uj të dal nga veshi. Siguroni që më pas të shpëlani veshin me ujë. Uthulla e molës, njësoj si më lartë dhe me uthullën e molës, do të procedoni një po njësoj. Qëndroni në pozicionin shtrirë në antë të veshit të sëmur për disa minuta për të lejuar, uthullën e molës të depërtoj thellë për të qëtësuar gjdo dhimbje. Kripa e detit është trajtimi më i shpejt i infekcionit të veshit. Cilat janë shenjat e infekcionit të veshit? Një dhimbje e mprejt e papritur ose një dhimbje shurdhër dhe e vazhdueshme. Një ndjenjë zhurme në vesh, të përzira, dëgjimi do pësuar, rrjedhje lëngu nga veshët. Kripa e detit është një metodë naturale për trajtimin e infekcioneve të veshit. Për përgatitën e këti trajtimi ju nevojiten një qorap e pambuku të bardh, një filxan e gjusmë, qaj krip deti të trash. Përgatitja, zgjidhni një qorap të pastër prej pambuku dhe me njërë të bardh, mos përdor një qorap të tjera se ato mund të përmbajnë një material që merë flak apo shkryet si pasoj e nëzhtësisë. Mbushën i qorapen me krip dhe lidhen i fort në nyje. Kripa duhet të jetë e trash në të kundërt, do të derdhet nga qërapja. Vendost një një të nxere të vogël në zjarë me satar, dhe vendost një qërapen të ngrohet për 4 dhe në 6 minuta. Më pas, qërapen me krip vendost një në veshin që ju dhëmbë. Me qërapen e mbushur me krip duhet të mbulon një krejtës tjështë, vrimën e veshit, por edhe pjesën e nofullës mbajni për pa ko dhe diri sa nëzhehtësia të përthith dhimbjen. Kripa do të luftoj infekcionin dhe do të përthith toksinat. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.